Përgjegjësia për mungesë informacioni dhe për përfshirjen e pilotit Sokol Feka në trafikun ndërkombëtar të drogës është i policisë ushtarake dhe jo i shërbimit informativ të ushtrisë. Deklarata është bërë nga Sander Leshi, këshilltar për sigurinë i kryeministrit Edi Rama gjatë emisionit debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku. Të gjithë ne kemi interes që kjo çështje të sqarohet një orë më parë. Është një proces investigimi që ka nisur, për e cili do pritet përfundimet e caktura. Hamendja është ai i vetëm trim në atë luftën e tij. Po sigurisht që i vetëm s'ka qenë se atë pak të nishin dy që vdiqin gjatë aksidentit. Por general Leshi foli edhe për sigurinë kombëtare në përgjithësi dhe reformat në ushtrinë shqiptare. Por cili është elementi më i dobët i ushtrisë shqiptare? Përgjigjja e kësaj pyetje dhënë nga Leshi është mjaft interesante. Ushtria shqiptare ka nevojë për modernizim më tesh. Do trajtimi i njerëzve është problemi, vazhdon të mbetet problemi numër 1 i ushtrisë shqiptare. Sinonit arrini këtë gjeneral? Patjetër që po. Ky është thelbi i prioritetit të qeverisë që të arrijë që ushtarakëve shqiptarë